Çakat Jo, ja. Ja. O, makina me gara. Makina me gara, gjëra, hyj, me dorata. Baba Dimri. Çokolata. Jo, ja, është makina. Ajo makina. Jo, ja, amore. Ja, amore. E çokolata. Kush ta ka sjell? Albiosi. Kamera mund është pak lutem? Sa i mirë. Sa i mirë. Ani doni mirë Albiosin për këtë zot okay. Albios, shumë faleminderit vëlla. Jeni sekond marçona. Keni pak respekt për burr. Albios, shumë faleminderit vëlla për dhuratën, për djalin. Amar Tuci, kjo është një makinë me telekomandë që ta ka blej Albiosi, Albios Krasniqi. Do ta sjellë babit të shtëpia kur të vi. Albios, shumë faleminderit edhe për çokoladat që ke sjell për mua edhe për banorët e Ismail Hall. Albios, jo shumë djali mirë, Albios, falenderoj nga zemra, shumë respekt për ty. Tani. Albios, Albios. Albios, falenderoj. Maj, Fatmiri, maj mirë. Jo, skat madhët, më dhojët për zotën i ka se për të një të kjo. Se kon më burë, mos o ban ka shi video. Ty si e ban unë rëmi një alo. Me palo të jetë, sa që me të këtë regohë. Qa të me? Rime të shqyrë shalë me këta. Dë gjithë farë. Vlora Rinesa. O serbo grek, o serbo grek. Gjesi Qela. Pa dhe të nuk jeti Vlora. Kemi a horë për gjithë se jo mes dekun të rrë, marë shpirë. Po vlana, ku ti që ka kjo Milka Verdë, nëse që ka interesantë? Po, pa që ka re. Qilë, në ka të me falende. Ata ma sa banë umra. Mana banë umra, fërte. Nuk duha se me. Po, ke për të horë më zërë. Kjo se s'dua, po i. Në ka të me. Ka më të dhe. Dhe, ka si në klirë. Ata ka më. Shmen, dike. Aja si pasha. Po. Ata qilë. Aja s'du, kë s'du. Falende. Fatë mi, pa, ku dhe ti me këtu? Ja dhe e më njërë. Ku dhe ti me këtu? Me kri. Lenta doje me kri. Nëse po jep kri se shpirin në marrë dhe vejnë, kamë është do të shtyp. Si jarë në dola jam të jarë. Ti s'ke marrë, ha? Kus ka një lëpje? Qa është ajo tretë aty, në qa shirë është? I ka fillë kleja, po si në gjerë në da. Për zotin jo me 2-3 vire në gjikëm kështë të dhe i paket. Ata të i pive. A me kleja, mos e bashkë shpikin e hajtë në tonë të cigare mu. Po sa për të mund? Po ju e rëtë ka jashtë të sa për të cigare kam vejtë. Si më gjep. Po Lola. Abi atë të verdhën, se më gjeli fiksim. Abi më vetëm që tha. A, shtu. Se sa e mojnë të madhe, në këtët. Në më të verdhën të po. Jo, jo, si ka që dhe, mi ka silë për qonin ato, për atë është një. Për që në ndo hapë një me shë e kërkut. Një të madhe. Me qasha, jo? Po, Albios. Me qasha, me biskot. Aja, shtu. Me ashtu. Ishala. Do në zorë dhe me lëta. Ja, dhe me të pusim. Ku i merë një këto pijet, moj? Ku i merë një? Këto pijet, ku i merë një? Albiosi. Ku Albiosi mu? Po dhe i dhurat për djallin. Shoj makinë. E do më se... Se prish makinë, dhe më bëgjit nga asë. Këja ka me milion. Jo, nuk kam jo. Ku ke që ka? Ta marë patete që të minjë më dhe. Nxera si të nxera shpirtin. Nuk do ajo. Nëse ja ku mora. Sa çokoladë? Ja. Si kash? Ja. Kash. Jo, ka qenë më të mira ato të para. Ka qenë me lajti brenda. Jo, nuk i du. Çaj më. Merë më dhe hau në budalla. Na, na, ta ja punë atë. Ma më një herë kur më ke pas dhënë. Ma e ta kesh. Se ku pse. Sa neps që është kjo sot. Kjo më në bëjë e për... Alpios, kjo është një gjithë. Ja, e një për më. Ato që nuk të mirat para. Roj lorën. Qa kjo vlorën. Edhe mua më vendosë në sikletë njërës e si më shëtë. A të lozë me? Ta kam një qatë kjeqë, a duke më gjeqë. Se kuptam? Dhe më gjelozë, s'ka lirë. Ka një shikim këshu.